Komisariati i Policisë lejsh në bashkëpunim me seksionin për jetimin e narkotikeve dhe traficeve në drejtërin vendore të Policisë lejsh në vejim të punës për kapje në personave të shpalur në kërkim dërkombetar në bazë të informacionave të siguruara në rrugë policore kanë bërë të mundur lokalizimin, kapjen dhe arestimin provizor me qëdhim ekstradimin drejt italis të shtetasit. Bledar Delia, lija, dushkaj, 37 djeqë banuas në baldrejt të lejshës. Kështeta si shte shpalur në kërkim dërkombëtar pasi Gjukata a Milanos, Itali, e ka dënuar me 7 vite burg për vepren penale, organizat, kriminale dhe trafikimi lëndëve narkotike parashikuar nga kodi penal italian. Gjithashtu gjatë kontrolit të ushtruar në banesën e këti shtetasi, shërbimet e policis gjetën dhe sekuestruan fishek luftarak, si dhe dy radio marse dhënëse si ato të policis. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën vion procedurat për ekstradimin e këti shtetasi drejt Italis.